الآن غير المسلم عندما يقبل إلى الإسلام، يدخل في الإسلام، أوروبي مثلا، إنسان يعيش في أوروبا وجاء ودخل في الإسلام. Nëse e marrim një person që ka qenë jo musliman më herët dhe e pranon islamin, çfarë duhet të bëjmë atë? Rajul aw mara. Qoft mashkull apo femër. Madha yurid? Çfarë dëshiron? Huwa yaqul lak anta ad-da'iya, yaqul isma. Ana urid as-sunna allati kana 'alayha an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, urid utabbiq kull as-sunna. Ai kur ta pranon islamin, ty si thërs të drejtohet dhe të thotë, unë e dua çta zbatoj traditën profetike në mënyrën më të mirë. Të gjithu haris ala të tëallum, haris ala lë amel, haris ala të mesuk bis sunna. E shesja është i zelshëm, qoftë në mësimin e fejës, apo në veprimin me të, apo në kapjen për traditën profetike. Al mara indema tuslim të kun harisa ala të tëbika sunna, harisa ala lë hijab, harisa ala kulla shëria. Po ashtu edhe gruaja që e pranon islamin, është shumë e zellshme në mbajtjen e mbulesës, në mbajtjen e dispozitave islame që kanë. Al mushkila fi ba'd ad-du'a hadana Allahu iyyahum. Problemi është tek disa thirrës, Allahu ju zot ata dhe neve. Yaqul lil mar'a la la laysa waqt al-hijab al-an. I thoin gruas nuk është tani koha e mbulesës. La tuqassir ath-thawb ij'alu musbil. Ose i thujnë meshkuja mësë shkurta... La tasnë këdhe, la tasnë këdhe. Hua ju rridu të bëbëkës sënë, wa subhanallah, ja sëddu bërë dhe nësë anës sënë. Kë personi dëshëran që ta zbataj sënëjten, dërsa këta i thujnë përjetë, mësë në zita e kështu mëra. Ja, akhwana, nahnu qaum, a azzën Allah bil Islam. Ne si popull jemi që Allah në kanë dëru me Islam, në kanë gritë. Anta tahmed Allah subhanahu wa ta'ala, أن جعلك من أتباع هذا النبي عليه الصلاة والسلام. Ti duhesh ta falendrosh Allahun, ti jesh mirë njerëz që të ka bër prej pasuesve të profetit Muhammed alayhis salam. La bud an tafrah wa tahmad Allah subhanahu wa ta'ala an ja'alak min atba' hadha an-nabi alayhi as-salatu was-salam, kayfa la tatamassak bi sunnati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ti duhesh të jesh shumë i gëzuar, ti jesh i lumtur që je prej pasuesve të këti profetit begatë shumë alai sëratu sëram, edhe të gëzosh me këtë, si mos të zbatajsh traditë e ti. Ja akhi jau me l'kijama, haudhën nëbi sallallahu alaihi wasallam, men jeshrëm minha lëdhina, të mesëku bisunnet nëbi sallallahu alaihi wasallam. Në dita e kiametit, kush do të pinë nga profetit, nga kroni profetit sallallahu alaihi wasallam? Jubrad anë nës, jubrad anë l'haudh, u nës. Nga kroni do të largohen disa njerës. يسأل النبي صلى الله عليه وسلم لماذا هؤلاء يبعدوا تطبيق بروفيت علي الصلاه والسلام pse këta persona po largohen يقال له انك لا تدري ما احدث بعدك يعني هؤلاء ابتدعوا خالفوا سنه النبي صلى الله عليه وسلم ata po largohen se shkak që kanë shpik nuk po ju mësohet me pipra ati kroni se shkak i shpikeve që kanë bërë هل سنه النبي صلى الله عليه وسلم امر جميل او لا nuk është suneti gjë e bukur apo jo تجلب لك السعاده او لا انك تاسيل لمتورين تجلب لك كل خير انك تاسيل زدت مرسي لكن هناك فرق بين التمسك بالسنه وبين بعض الناس يعني يخالف السنه من حيث لا يشعر kanë dalim midis dy personave, njëri që pretendon se zbatan sunetin dhe ai që e zbatan realisht يعني الان مثلا في اللباس يا اخي انت تلبس اجمل لباس واحسن لباس لا افراط ولا تفريط يعني ما تلبس يعني شيء مقطع هذا ليس الاسلام لم يكن من هدي النبي صلى الله عليه وسلم هذا Ti kur vesh ndo një robë, je midis atyre që ja të prujnë dhe që janë mongën, je mesatar në veshje. At të tajub, ja khuana, kanë në nëbi sallallahu alaihi wasallam, idha marra min tariq, يقال ان النبي صلى الله عليه وسلم مر من هذا الطريق لباء يشم اطيب الريح من النبي صلى الله عليه وسلم po ashtu edhe vendosja e erërave të bukura siç janë parfumet e ngjashme është prej sunetës pse profeti sallallahu alaihi wasallam kur ka ecë në një rrugë njerëzit e kanë ditë se ka ecë në atë rrugë si shkak i aromës mirë që kanë nuhat idhan qabla an nutabbiq as-sunna la bud nata'allam as-sunna as-sahiha la nanzur ila ba'd an-nas wa naqul la al-mizan 'indana man huwa النبي عليه الصلاه والسلام نعم para se ta zbatojm sunetin duhet se ta mësojm atë e kush është peshoja për neve në këtë çështje është vetë profeti alayhis salam نعم